Estetika e bukurisë ka një rëndësi të madhe në shoqërinë moderne, ku çdo detaj kontribon në vetbesimin dhe pamjen e përgjithshme. Filerat e buzëve janë një ndër trajtimet më të kërkuara për ata që dëshirojnë të përmirësojnë konturin e buzëve dhe të japin atyre një pamje më të plotë dhe më simetrike. Kërkesa kryesore është mbushja e buzëve, edhe po ashtu e vijave të buzëqeshjes apo vijave nazolabiale. Për kërkesave që vijnë për estetik për femna, kena po ashtu mjaft pacienta edhe të gjinisë mashkullore, sidomos për këtë pjesën për atë linjave të buzëqeshjes nazolabiale. Procesi i mbushjes së buzëve, përkasisht filerat dermal, janë një procedurë minimalisht invazive, pa dhëmbje edhe e shkurtë. Është një procedurë thjeshtë ku në qoftë se aplikatori, përkatësisht doktori, është i autorizuar, atëherë edhe efektet anësore minimalizohen. Prandaj edhe preferoj që këto procedura estetike më kryte një person adekuat, përkatësisht një doktor, si donon stomatologa, përshkak se e njohin shumë mirë anatominë e regionit të kokës edhe të qafës. Procesi i filerit është i thjesht dhe i shpejt nën menaxhimin e aplikuesve të duhur. Qëka kena me bo është me arrit një kontur të buzës së sipërme, po ashtu tjetër qëka po vrej është që buza e poshtme është ma e trash, që në kushte normale edhe për me dalë një buzë e bukur, buza e poshtme apo 2/3 e poshtme duhet me qenë ma e trash, kështu që kena me arrit volumin e buzës së poshtme, pa e te i kalu me volumin e buzës së sipërme. Zakonisht fillere ka një gjatësi prej 6 muaj deri një vit. Në raste kur dëshiroj me arrit një volum më të madh të buzëve, edhe si domas të pacientët që e kam për herë të parë, unë preferoj që volumi më arrit në mënyrë graduale. Për shembull, fillimisht aplikohet një 0.3 ml, pastaj ju them e ani mas 2-3 muje, kur mësoheni me buzët e reja, me volumin e ri, me aplikohet dhe një 0.2 ose një 0.5 për më arrit ajo pamja adekuate, ku edhe pacienti është i knoqën, po edhe një. Por, a ka efekte anësore këtë proces, e kuptojmë nga Adea. Efekte anësore dhe mas shumë të që kanë vimë u vajzat e reja, është migrimi i filerit në pjesë të ndryshme. Kjo ka të bëjë shumë e teknikën e aplikimit, edhe po ashtë efekti i dytë që vimë mas shpesht i vajzat, është pojnë të lutë nga mundësh me mishkri buzët për shkak se ku ka kriju disa topa. Përkatësisht ato thirën ndryshe dhe granuloma, ka të bëjmë e teknikën e injektimit, ku formohen disa topat vogël në buzë për shkak të aplikimin jo adekuat. Kërkesa ma e madhe edhe jo racionale në mendimin tem është që vinë me fotot Instagramit, për shambull që e shohin një foto face app në shta ose në i aktore, edhe definitivisht përgjigja jam është mas pari jo, duhet më tregu real, me tregu se qka mujna me arrit, varsisht prej pamjes tonë e fenotipit tënë, edhe une qka preferoj është nuk dalë kur prej naturalitetit edhe klasikës. Krejt pacienta që më zgjedhin me marrë peon, kryesisht vinë pacienta që jenë ma modest edhe dojnë me pas një pamje ma naturale edhe ma klasike. Nuk e preferoj atë volumin e tepër. Po kohëve të fundit po mendoj që vajzat e reja kanë fillu pak edhe më vetisu, por ka ik ai trendi i pamjes glamuroze, buzët shumë të mdhaja, ka fillu më këthi pak ai trendi i ndryshimeve minimale, do me thënë me ndryshime minimale më do bukur, po me rujt edhe pjesë naturale edhe klasiket një femës. Me gjithat, gjdo vajzë është bukur në mënyrë unike, qoftë me intervenime estetike apo pa to.